إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله بلغ الرساله وادى الامانه ونسح الامه وكشف الغمه وجاهد في الله حق جهاده فصلوات الله وسلامه عليه وعلى اله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تمسك بسنته واقتدى بهديه الى يوم الدين وبعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم wa sharra l'umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin finnar Falëndërimet i takojnë vetëm Allahu të lartë madhruar, vetëm atë e falëndërojmë, vetëm ati i mbështetemi dhe vetëm prejti ndihim dhe fali e kërkojmë. Dëshmojë dhe deklaroj se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe dëshmojë deklaroj se Muhamedi alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i Allahut tek njerëzimi, kreu detyrën me të cilën e obligoi Allahu jallashanuhu dhe na lanë në rrugë të drejtë dhe të mbar, që nëse i përmbahemi mësimeve rrugës të ti nuk do të humbi as në këtë botë as në botën tjetër. Paqja, mshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për këtë pejgamber, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për të gjithë ata besimtarë muslimanë që pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtar, se cilin jet në jetë ka ndonjë preokupim, apo ka ndonjë dert, apo ndonjë hall, me të cilin a i shëqërohet por preukupimi të gjithë neve besimtarve apo derti, apo brenga, apo hali i të gjithë neve besimtarve duhet të jetë se a jemi në grupin e besimtarve të shpëtuar a jemi prej atyre të cilet i përmend Allahu Gjellashanu hu në surën El Mu'minun, në grupin e atyre të cilet janë të shpëtuar në këtë botë edhe në botën tjetër. Dhe sigurisht se njerëzit që kanë ambicjet larta, që kanë qëlime, që kanë synime të larta, që sënojnë ato që është me e mira, gjdohere shqetsohen me këtë pytje dhe ja bojnë këtë pytje vetës, a thu val, a jam unë prej të shpëtuarve, apo mos jam prej të dënuarve. A do t'jem fatë bardhë kur do dalë për Allahu ta'ala, a do t'jem fatë zi. Andaj, pasi që pyetja shtrohet kështu shpesh herë. Edhe kjo na shqetëson neve. Atëre kush janë besimtarët e shpëtuar? Çfarë punësh bojnë ata që janë të shpëtuar? Dhe sigurisht një pjesë e madhe mendojnë se për të qenë në grupin e atyre që i ka përmend Allahu në surën El-Mu'minun, në ajetet e para të kësaj kapitine të kësaj sureje, dikush mendon se ku me di çfarë punësh duhet më bëj për me qenë në grupin e besimtarëve të shpëtuar. Dhe dëgjajnë me vëmendje, nëse dëshiron që të jesh i shpëtuar dhe ky shpëtim është i garantuar jo për njerëzve, jo për ulemave, për hoxhallarve, por është i garantuar prej krijuesit për juve krijesat. Atëherë ti jesh i kujdesshëm në këto gjëra që i ka përmend Allahu xhalleshanuhu. Plotsoj këto kushte që i ka kushtzuar Allahu për neve që të jemi në mesin e të shpëtuarve. Në fillim të kësaj kapitine, Allahu subhanahu wa taala thot: "Qad aflaha al-mu'minun." Vërtet, pa fije dyshimi është e sigurt se kanë shpëtuar besimtarët. Pra kanë shpëtuar besimtarët, jo të gjithë besimtarët. Sepse edhe njerëzit sot që sulmojnë fen, edhe njerëzit që flasin kundër fes, edhe njerëzit që shkruajnë kundër fes, edhe njerëzit që propagandojnë kundër fes, mas tërat i krimi që ja bojnë muslimanve, po thëmë krim kështu verbal, me gjuse, jo ja, me armë bërthamore, në fund që farëthojnë, thëmë po edhe unë jam besimtar, edhe unë jam besimtar, thët, edhe unë jam musliman, edhe babë e babë gjysh i kam pas besimtar. Do të thëtë në emër të besimit e sulman fenë, Në emër të besimit i sulman musliman, të kështu më radhë, të kështu më radhë. Andaj, jo shë dënjone që thëtë jemë besimtar, është i shpëtuar. Pse? Pastaj Allahu thot: "Ellezina hum fi salatihim khashiun." Pra, është e sigurt. Është e vërtetë se kanë shpëtuar besimtarët. Cilët besimtar? Allahu thot: "Ata të cilët në namazin e tyre janë të përulur ndaj Allahut xhallashanuhu." Ata të cilët janë shumë të përulur, shumë të sinqertë në namazin e tyre. Jo çdo njeri që thotë jam besimtar është i shpëtuar por ky besimtar është i kujzua është ta falë namazin, po jo vesh me falë namazin, po në namazin e ti me qenë i për u lur. në namazin e ti me qenë shumë i lidhur me kryusin, shumë sinqerisht me bo namazin, e jo me bo tradicionalisht e kem, tradit e kem adet në u falë po falëmi. Dhe pastaj, kur namazin nuk është i badet, po është adet, është tradit, namazin nuk e nalë prej pungët kësia. Namazi nuk e nxit në punë të mira. Namazi nuk e përmirëson atë fare në jetën e kësaj bote. Për ata dietarët e Islam kanë thënë ai që e fal namazin pa sinqeritet, nuk është i sinqert namazin e tij. Namazi nuk e afron tek Allahu, po e largon prej Allahut. Pra ne synojmë që të afrohemi me këtë namaz që e bëjmë tek Allahu xhallashanuhu. E ata që namazin e kanë vetëm si adet, i ka me ata adet çatu? Ka edhe nuk e din as pse e fal, ata nuk i afro namazit tek Allah, po i largon pe në huru në dyt, Allahu xhelleshan hurun azat. Kushti i dyt, that Allahu Teala, walladhina hum anil lagwi mu'ridun. Dhe ata të cilët i shmangen të kotës veprave apo fjalëve të këqija, largohen prej tyre. Këta janë besimtarë të shpëtuar. E tek ne sot, një pjesë e muslimanëve jo që për i për gajlet edhe punët e veta, po për i këshyrë edhe gajlet edhe punët e tjerve. Po le që i këshyrë punët e tjerve, po edhe merët me gjanat të kota, merët edhe me punët të kota, të cilat nuk i ndihmojnë asë gjan jetën e ti. Andaj keni kujdes, largoni fjalëve të kota, largoni shkrimeve të kota, debateve të kota, polemikave të kota, Lajgohoni nga punë të kota që sëqojnë pesh ato, nuk të ngrisin asë në anën shpirtërore e asë në anën fizike. Pastaj, thot Allahu gjëllëshanu hum, wa hum <clears throat> li zekati failun. <clears> Thëtë <throat> Allahu dhe ata të cilët regullisht e japin zekatin e tyre. Kjo është kushti tjetër i radhës, Pra, përveç që e falin namazin, e në namazin e tyre janë të përullur, edhe i largohen fjalve dhe punve të kota këta dhe zekatin e japin regullisht. Vetëm një serim i vogël, nuk është për zekatin me dhonë gjithë dit, se zekatin nuk ipet gjithë dit, po zekati ipet një herë në vetë. Po gjithë vit e japin zekatin. Dhe dhonja e zekatit nuk është diçka që të dimon të shumë, Por ty shkarkon prej e këti obligimit, a ju ndihmon asaj klasës e varfër. Ju ndihmon e vajtarve. Dhe si kur tipet zekati në vendet e muslimanve, asë një musliman i varfër në rruzullin të kësor nuk mbetet. Mbajen një mend. Si kur të ipet zekati pa i bishnue, pa dinakri, pa mashtrime, asë një musliman i varfër në rruzullin të kësor nuk mbetet sepse kjo kategori e të varfërve kanë hisën në pasurinë të pasurve, i ka përmenë Allahu Gjellesharuhu. Pastaj kushti tjetër për të qenë në mesin e besimtarve të shpëtuar është, si shëtë Allahu Taala, u hum, li hafidhun, dhe ata të cilët e ruajnë derin e vetë, i ruajnë organet e tyre gjenitale, illa ala e zvajgjihim, përveç me bashkëshortet e tyre. Pra, besimtar shpëtuar janë edhe ata të cilët e ruin derin moralin e tyre, i ruin organet gjenitale, kështu për i përmenë Allahu Taala, dhe ato nuk i kesh përdorin, për vetëm i përdorin në venin e duhur, i përdorin mirë pra, aty ku duhet me bashkëshortet e tyre. Pas taj Allahu gjëllë shanuhu, wa hum li emanatihim wa ahdihim raun, të shpëtuar janë edhe atatë të cilët me kujdes i ruajnë ato që janë besuar, qofshin ato fjal, qofshin ato sende apo gjëra, dhe e ruajnë premtimin që ja kanë dhanë dikuit, e mbajnë premtimin, dhe kushti fundit për me qenë prej besimtarve të shpëtuar, wa hum ala salawatihim ju hafidhun. Dhe ata të cilët i kushtojnë shumë kujdes kohës të namazit të tyre, e falin namazin regullisht me kohë. Këto pra janë kushtet të cilat e bojnë besimtarin musliman që të jeti shpëtuar në jetën e kësaj bote edhe në botën tjetër. Andaj, Allahu Taala nuk në angarkon me ma te përse sa mundemi ne me bartate. La ju kellifu Allahu nefsen illa vus aha. Allahu s'ju nga me ma te për se që mundi me bartë. Që që i ka përmenë Allahu, e që këto janë gjasht kushte, këto vlazen janë të lehta, nuk janë të randa, se njona pëjtynit të disa nuk e kësistan heqë. Cila, dhonja zekatit, zekatin nuk e kanë obligim me dhonë të varfërit, vetëm të pasurit. E ata që nuk janë të pasur, nuk kanë shumë pasuri, ata lirohen edhe prej zakatit, që do të thotë mbesin vetëm pesë kushte. Andaj secili prej nesh duhet në mënyrë serioze të punon me veten e vet mës parë, pastaj me anëtarët e familjes, me miqët, dashamirët, po pse jo edhe fëqinjët edhe njerëzit e tjerë, që t'i fusim ata në këtë grup të besimtarëve të shpëtuar për të cilët ka garantuar Allahu Teala Se janë të shpetuar Elusim Allahun ta'ala Me emrat e ti të bukur që i ka dhe cilësit e përsosura të përkryra Që të na bën neve prej besimtarve të shpëtuar. Allahu na falt neve Allahu i falt prindri ton, djetarët, ulemat, mësusit ton Edhe të gjithë besimtarët të cilë të kërkojnë fali Allahut Allahu i falt E kulu kawli hadha وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم <تصفيق> <تصفيق> استغفر. استغفر. <تصفيق> <تصفيق> الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين wa sallama tasliman kathiran ila yawm dini din wa ba'd. Pastaj të nderuar vëllezër besimtar, këta besimtar që i përmend Allahu se janë të shpëtuar, këta e kanë edhe një karakteristikë apo e kanë edhe një veçori që është e veçantë vetëm për këta. Sepse këta përveç se janë të shpëtuar në këtë botë, do të shpëtojnë edhe në botën tjetër. Po përveç këtyre të mirave, Allahu xhallashanu hu këta i nderon edhe i bën trashëgimtar të xhenetit Firdaus. Sepse pejgamberi alayhi salatu vesselam ata muslimanë që synojnë xhenetin i ka mësuar çfarë të kërkojnë, ka thonë kur të kërkoni xhenetin e Allahut, kërkojeni me emër xhenetin El Firdaus. Xhenetin El Firdaus. Pse? Sepse ka thonë pejgamberi alayhi salatu vesselam, xheneti El Firdaus është nën arshin e Allahut xhallashanuhu edhe është në mesin e gjeneteve, në mesin e kopshteve të gjenetit. Edhe prej këti gjeneti burojnë, rjedhin lumejt e gjenetit. Pra aty e kam burimin, nga gjeneti firdaus dalin lumejt e gjenetit. Allah në mundësof gjenetin firdaus, edhe lumejt e gjenetit që jënë të ndryshëm nuk jënë vesh me ujë, po jënë edhe me mjaltë edhe me gjonat të tjera, edhe të të gjitha të mira të cilat i ka përkatit Allahu në këto gjenete, na i mundsoft me i provue, me i shijue, edhe me u knaq me tu. Allahu thët, u la i ke humul varithun. Pra këta jën, mu ata të e gjenetit firdaus. Cilë të jën këta? Këta që i përmendëm herët. Dhe thëtë Allahu, Alladhina yarithun al-firdausa hum fiha khalidun. Kta janë të cilët të trashëgojnë xhenetin al-firdaus dhe në të janë përgjithmonë jetë e amshuar, jetë e pafundshme. Inshallah Allah na mundson neve me trashëguar xhenetin edhe me jetuar në të përgjithmonë. Andaj edhe një herë e elusim Allahun subhanahu wa taala që të na mundson të jemi në mesin atyre që Allahu Teala i ka përmend se janë të shpëtuar. Pra, të jemi të sinqert, të për të për në faljen e namazit, të largohemi nga çdo fjalë apo vepër e kotë pa dobishme. Ta pastrojmë pasurinë ton duke dhënë zakatin dhe atë brenda vitit vetëm një herë. Të ruajmë organet tona nga punët e ndyta, nga imoraliteti. Të jemi besnik të jemi të kujdeshëm ndaj sendeve apo fjalëve që dikush na i ka besuar, por edhe ta kryjm dhe ta zbatojm premtimin e emanetit të cilën e kemi marrë dhe të jemi të kujdeshëm që ta kryjm namazin, ta falim namazin në kohën e duhur. Andaj pa dyshim se çdo njeri prej nesh e dëshiron xhenetin Firdaus dhe begatitë e tij dhe pa dyshim që secili prej nesh punon për xhenet. Për ata dhe kemi ardhur këtu ju kemi përgjigj ftesës Allahut kur kemi lënë shumë ftesa të tjera të krijesave, ju kemi përgjigj ftesës së krijuesit, e, e lutim Allahun Teala që të na i mundson të gjitha këto. Po edhe të na vë dison neve, edhe të na bën neve prej atyre që e kuptojmë realitetin, edhe të na bën të sinqert me vetveten, edhe të na bën korrekt edhe me të tjerët, jo vetëm me familjarët apo vetëm me muslimanët, por edhe me jo muslimanët. Dhe lutim Allahun Teala që ta vë dison edhe parin udhëhecin e këtij populli. Edhe këto mendje jo të ndritura të intelektualet të ndriqan Allahu, me dritën e imanit, të ja ndriqan zemrat e tyre, sepse vlazen java që po e lam pas vërtet qëtë në shesh shumë gjana që sharake dhe qëtë në shesh dhunën edhe krimit që po i bëhat letres nga dora e disa të paditurve i një randve. Me kesharë dhe po e theme edhe një herë se një pjesë e intelektualve, apo edhe pse thirën intelektual, në fakt nuk i plotësojnë kushtet për të qenë intelektual, kanë shkarravit kanë shkruar se besa edhe kanë belbzuar shumë gjatë kësaj jave për një dështim që kemi pas në procesin e shtetë ndërtimit, mos antarësimin tonë në UNESCO. Nuk jëmë në zëdhënës, asë avokat i botës islame, as më ka caktu mu Allahu Gjeleshanu hu. As nuk janë model ato shtete për mua, sikur që nuk janë model edhe shumë shtete të perëndimit. Por realiteti vllazën duhet të thuhet edhe kur është Fajn, për mos pranimin e vendit tonë në UNESCO të gjithë së bashku, pejt para shtetit të, të poshtë, krejt. Po më shumë ti ata të, të cilët i lëheshin këto procese. E jo tash nuk mundum me u antarësua, nuk e arritum qëllimin, çka me bëu tash? Wallahi këta janë shumë dashakësi të muslimanëve dhe të islamit. Më një herë çuri vënë arabe, arabë, po çfarë po më intereson mua vënë të arabe Vënë të arabë ka me të krishterë, vënë të arabë ka me çka ka? Me idhujtar, vënë të arabë ka edhe jehudi. Vënë të arabë kanë problemet e veta. Po po e them një fjalë. Po e them me një fjalë, fjal, vendet islame 90% na kanë përkrah në, përkra në antarësim në këtë organizat me renomit. Ndërsa tërsa vlazen është interesant, bi 14 e dy shtetëm duke sa i kom numruë nëse s'ga bohem, të kryshtere nuk në kam përkra për antarësim në UNESCO. As një shkrim nuk folet. Pra, duhet jemi të sinqertë se neve nuk në përkrahin njerëzit kër i shohin gjendjen tonë që është botë të lovi krejtë të brenda shtetit kur e shohin se ndërmjet në veti po dojna me hanë një anë tjetrën. Edhe e shohin këtë gjendje tron, normal që dhe raporti i progresit të ka ardhur jo i kënaqshëm, edhe ka më të ardhur dhe të ardhmen. Andaj po më kujtohet tash to kalim si në thonje e një hoxhë të nderuar Allahu më shiroft Mulla Jakupi. E kom dëgjuar të thonë edhe ja kanë cituar edhe xhamati i Tina. E ka thonë bukur, po e them sinqerisht e ka thonë bukur. Sahar ka thonë po na rre shkau, na peshoj na turkun. Edhe këto, Sahar na dështoj na këto, shaj e botën islamve. Po që kanë mërë ata të shket me neve këtu? Nas po mujna me arrit ato qëllime tona, këta islamofobet me nehere gjishta ta ka lindja. Ata islamofob po arrojnë se edhe feja e qifut vjen nga lindja. Ata po arrojnë se edhe feja krishtere vjen nga lindja. Do me thonë pas kanë faj edhe qifutet, pas kanë faj edhe të krishteret, si qysh pas faj edhe muslimantë. A më është i joni, je i dikuj tjetër. Zbashko e ndajmë atë. E shala do Zoti na jep jetën, na jep mirëqenje, e proceset vazhdojnë, mas dy viteve në ashta vetë disohemi, edhe ne edhe antarësomi në këtë organizat, po dhe shumë organizata të tjera. Allah në ndihmoft, në udhëzoft, me fol hakun të vërtetën dhe me pranua të Allahun a mundësoft. Inna Allahu wa melaikët e huju salluna ale nëbi, ja e juhelle dhina amenu sallu alehi wa sallimu të slima, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون لا إله إلا الله لا لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله